Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën e COVID-19 në vendin tonë. Rastet ditore të identifikuara pozitive po vijojnë të rriten, ndërsa vijet re se është ulur vigjilenca dhe mosbatimi i rregullave të përcaktuara. Ndërkohë, kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në IShP. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 364 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 82 raste. Kryesisht, kontakte të rasteve të konfirmuara më herët pozitiv, por edhe raste të reja në proces hetimi në rrethet Tiranë, Shkodër, Fier, Vlorë, Korçë dhe Durrës. Shpërndarja gjeografike e të identifikuarve pozitiv është si vijon: 28 të prekur në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Kruj, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga 1 rast përkatësisht në Korçë dhe Pukë. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 9 qytetarë duke e çuar numrin total të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1064. Në 24 orët e fundit, ka ndëruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i cili vuante nga spok dhe ishte në gjendje të rëndë, i intubuar prej disa ditësh. Pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor, 68 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë. Aktualisht, në spitalin infektiv, po marrin shërbim 50 pacient, 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Në vendin ton, aktualisht janë 571 raste aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Të nderuar qytetarë, nisur nga fakti se ditët e fundit po vihet re shtimi i rasteve në aktivitete biznesi, institucione publike dhe private, ndërmarrje me shumë punëtor, i bëjmë apel të gjithve. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është të ruajmë distancimin fizik, të ruajmë higjienën personale, bizneset dhe institucionet duke respektuar protokollet e përcaktuara. Në këto kushte është domosdoshmëri mbajtja e maskës në ambiente publike dhe ku nuk është e mundur të ruhet distanca fizike. Kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar pozitiv duhet të vetë izolohet dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju rikujton se virusi është mes nesh dhe përsa kohë nuk ka një vaksin, qytetarët duhet të përshtaten me normalitetin e ri dhe të përshtasin sjelljet e tyre duke u kujdesur për zbatimin strikt të çdo rregulli të vendosur. Mos neglizhoni shenjat e sëmundjes. Kontaktoni me mjekun e familjes ose telefononi urgjencën kombëtare në numrin 127 nëse dyshoni nëse ju apo një i afërmi juaj është i prekur me COVID-19.